Pagat e punonjësve në sektorin publik në nivel qendror dhe vendor do të indeksohen çdo vit në bazë të inflacionit. Kryeministri Edi Rama njoftoi se kjo është një politikë e re pagash që kombinohet edhe me rritjen e përgjithshme si rezultati i rritjes së pagës minimale për të gjithë. Sipas tij, rritja nga 1 janari 2026 për mësuesit është 3.000 lekë në muaj, ndërsa për kategori të tjera shkon deri në 10.000 lekë. 10.600 punonjës shërbimi, sanitare, shofer, teknik, protokollist, arkivist, magazinier, do të përfitojnë nga rritja e pagës minimale me 10.000 lekë të reja në muaj. Për specialistë administratës publike, rritja do të jetë 5.000 lekë të reja. Mësuesit do të përfitojnë pagë 3.000 lekë të reja më shumë në muaj. Ndërkohë, për herë të parë në sektorin e shëndetësisë përveç indeksimit vjetor, do të fillojë dhe llogaritja e vjetërsisë në punë. Si mesatare për mjekët e përgjithshëm nga 131.700 lekë në 143.500 lekë të reja në muaj, për mjekët në spitale nga 174.000 lekë në 186.000 lekë të reja në muaj, për infermierët nga 87.000 lekë në 92.500 lekë në muaj. Po ashtu edhe për punonjësit e policisë së shtetit përveç indeksimit, do të ketë rritje për vjetërsinë në punë, e cila për gradat më të ulta përkthehet në një rritje mesatare me 5.000 lekë në muaj. E thënë ndryshe, për një punonjës me vjetërsi mesatare 15 vjet, sipas gradave, pagat rriten si më poshtë. Për inspektorët e thjesht, nga 80.500 lekë të reja në 84.500 lekë të reja, plus shtesa për kushtet e punës dhe ushqimit, që e çon pagën mesatarisht në 100.000 lekë të reja. Për nënkomisarët, paga do të rritet nga 95.500 në 101.000 lekë të reja, e cila me shtesën për kushtet e punës dhe po ashtu për ushqimin shkon në 116.000 lekë të reja. Për komisarët nga 105.000 në 110.600 dhe me shtesën për kushtet e punës plus për ushqimin shkon në 125.600 lekë të reja. Dhe për drejtuesit e thjesht, nga 130.500 paga do të shkojnë 141.450 lekë të reja, që me shtesën dhe me ushqimin bëhet mesatarisht 156.450 lekë të reja. Sipas kryeministrit për këtë politikë, shtohen gati 100 milion euro që në vitin e parë të këtij mandati qeverisës.